Veç kesh të ju këshyrë seri, ju po konsultoni dhe me i veti të e pas ekspertin këtë po. S'po di rast i ronë. A di shpia bojmë. Pe shpallim bacin të vdekun e po shkojmë për t'i marrim paret. Qysh? Qysh, qysh. Shkoni pagun 15% zyre teme, shkoni nxjerr certifikatën e dekës, edhe vini vazhdojmë konsultimet pastaj. Mirë e ka. Mirë, shumë mi. E, ka dal. Qysh, une me deka, a? Po ashtu si je tu i kry punë kë kujt heq. Babë, edhe që vjen dikush vetë për ty, i thojmë që je që kënej pare, dika në banjo. Po më edhe ta trusit me këqyra jam gjallë as jam. Ua, i thojmë që je beselame veç me trener ka. Po për problemi është a i ki paret ja aty se. Ku? Që aty në trus. Kam, qysh jo, i kam, mas pak ti kam 300.000 euro. 300.000 euro! Jo, për 300.000 euro po të vrasë për një men. Ajri ma ga, ajri ma ga.